motën kush këndon lutet dyherë erdhi edicioni 12 i festivalit të koreve të kishës katolike. Si vjet pandemia ndikoj që ky organizim të mos zhvilloj në festën e Don Boskos, por u shvendos në maj në nder të zojës ndimtare që i kushtot prej katolikve ky muaj. 10 kore të diocezës së Shkodrës solën këng në gjutë ndryshme me temat të liturgjisë kishtare. Ju e dini që kjo është edicioni 12 e koncertit e koreve. Edhe këtë ditë kena rreziku me hub traditën, sepse ju e dini që zakonisht të bëjmë për festën e Don Boskos në janar. Në janar nuk ishte momentin e përshtatshëm me bëjmë një grumbullim të tillë. Pra kena thënë, kërkojmë zojës ndihmëtare që nëse ajo don, do të bëjmë koncertin e koreve për festën e saj. Edhe ajo besoj që na ka plotësu shumë dëshiren tonë. Pra është veçanërisht e bukur që si vjetë, jena tu ba koncertin e koreve jo në nderin e Shën Gjon Boskos, por në nder e nanës e ti, e zojës ndihmetare. Edhe është gjaja më e bukur që kena me ne muziken, të rinjt edhe bekimin e zojës, nuk na mungon asi gja. Buonasera, buenas tardes. Janë shumë i lumtur që jam me ju këtu, duke bërë këtë vizite jashtëzakonshme në emrin e rektorit madhor e prori salezianëve në botë. Edhe jam i lumtur që mund të marr pjesë te kjo koncert i koreve. Unë dua fort muziken dhe Don Bosco thoshte që një shtëpi saleziane pa muzikë është si një trup pa shpirt. Për më shumë se 2 orë të pranishmit shijuan interpretimet e zërave të rinj, ndërsa organizimi erdhi nën kujdesin e animatorëve të oratorit Don Bosco. Nën tingujt e muzikës, koncerti koreve synoi që të tejqojë mes të rinjve vlerat shpirtërore të cilave Don Bosco ju jepte rëndësi, siç është mesazhi për artin, muzikën, të bukurën dhe devocionin ndaj zojës. Kjo veprimtari do të pasohet me meshën e shenjtë të 24 maj që do të kremtohet në kishën Don Bosco me procesionin e zojës ndimtare deri tek bashkia e Shkodrës.